vettingun plot gjyqtare prokuror të korruptuar që vazhdojnë të njëjtin avaz. Ka të tjerë që ikën me dorëheqje, por punojnë si avokatorë dhe milionat nuk janë prekur. Në sistem thuhet se kanë mbijetuar edhe ca kokra nga ish sigurimi apo nomenklatura e diktaturës. Çfarë do të bëjë Partia Demokratike kur vim pushtet doktor për të rikthyer drejtësinë në shina normale? Berti. Reforma ndrejtësinë në Shqipëri ishte pseudo-reforma më e shëmtuar, ishte atentati më i madh që është bërë ndaj demokracisë shqiptare dhe në një vend tjetër, reformë që u refuzuar nga Komisioni Europian për Kosovën, Maqedoninë, ku monstra George Soros donte ta realizonte me qëllimin e vetëm për të salduar, për shtruar drejtësinë në degë ekzekutivit të të majtës dhe salduar pushtetin e tyre. Qeveria angazhohet me në një bashkëpunim të ngushtë në Komisionin e Venecias për të dhënë përgjigje të gjitha problemeve të tmerrshme që krijoi kjo reformë me të cilën drejtësia, me të cilën shqiptarët nuk kanë drejtësi, për arsye se duhet të presin 14 vite për një proces civil, duhet janë shifrat e tyre, duhet të presin 10 vite për një proces penal. Çfarë do thotë se siguria ligjore është zero dhe se akuza është institucion politik që përdoret kundër kundërshtarëve? Të gjithë ata të cilët e mbrojnë këtë, ata që e bëjnë nga padia, do bëjmë çmos që t'ja u qartësojmë, ata që e bëjnë me qëllim janë qëllim ligë nga i shqiptarëve dhe kështu këtë duan, por ju siguroj se shqiptarët do kenë drejtësinë që meritojnë. Këto ishin pyetjet e ndjekësve në Facebook. Doktor, një mesazh të fundit për ta? Ju falenderoj për pyetjet që më bët, ndjekjen e kësaj bisede. Ju ftoj. Vazhdojmë këtë betejë. Dhe kushtet e kësaj beteje sigurisht do vinë në përmirësim. Nuk do jeni më objekt i presioneve të shfrenuara, të papranueshme, antidemokratike, të mafjes ndërkombëtare të George Sorosit, por kemi të bëjmë me mafjen kombëtare Edi Ramën, të vetmi narkodiktator në Europë, i cili përveç mosbindjes civile nuk njeh gjuhë tjetër. Ndaj dhe të vazhdojmë betejën tonë në interesin më të mirë, tonin, shoqërisë të kombit dhe të vendit tonë të ardhmes sonë. Faleminderit.